Antarët e stafit të fabrikës që prodhon birën Tirana ishin vizitorët e veçantë të fabrikës së birës Korça, të cilët me qëllim shkëmbimin e eksperiencave të dy historive të suksesit të birave shqiptare, u takuan gjatë në gjigandin teknologjik në juglindje të vendit. 80 vizitorët, pjesë e stafit të birës Tirana, betën të impresionuar nga rekonstruksioni dhe investimi aq i kujdesshëm me aparaturat bashkore. Një histori tradite dhe suksesi që gjithmonë më tepër të rreq vëmendjen e turistëve vendas dhe të huaj. Sot fabrika e birës Korça shtoi kurreshtjen edhe të stafit të birës Tirana. Është një shkëmbim eksperiencash i këtyre dy birarive më të mëdha në vend, siç është bira Korça si bira e parë shqiptare dhe bira Tirana si bira e kryeqytetit. Por përveç se një shkëmbim eksperiencash, ishte edhe një vizitë shumë e bukur të kjo fabrikë e re, fabrikë moderne dhe kjo birë shumë e mirë, e shkëlqyer. Do veçoj pa tjetër teknologjinë e birës Korça, që është një teknologji moderne dhe që bën këtë birë kaq të mirë. Ambjetet shumë mira, gjithçka është të kohës, e teknologji e re, gjithçka. Jemi të përfasuar të shumë të naqë që është kjo teknologji dhe ndodhe kjo gjanë e bukur këtu në Korçë. Mbi gjitha e fabrikës Korça. Ambjetet, fabrika, dhe gjithçka është veçantë dhe shumë e bukur. Bira Korça është një nërë birat më të mirë shqiptare, zdiskutohet. Ambjenti i mrekullueshëm, shërbimi fantastik, rregullësia, pastërtia, çdo gjë perfekt. Ndalesa në shtëpinë e birës Korça plotësoi tablon e vizitës pas asaj në fabrikën e birës së parë shqiptare. Aty vizitorët shijuan gatimet tradicionale të zonës të shoqëruara me birën e sapo prodhuar. Jemi që të kënaqë nga bira Korça, ju falenderojmë për mikpritjen tuaj. Ju mirpresim në Tiranë. Kemi kaluar bukur këtë ditë, edhe mikpritja juaj na pëlqeu shumë. Fabrika gjithashtu. Qëllimi ishte që të shikonin fabrikën edhe teknologjia është e re, ndërtesa është në standarde shumë të mira. Na pëlqeu dhe bira Korça. Bira Korça, e vetmja birë shqiptare që i ka rezistuar kohërave në originalitetin e saj. Nuk e ka ndryshuar përmbajtjen apo shijen, edhe pse ka përshafuar risit, standardizuar kontrollet dhe teknologjinë. Fabrika e birës Korça është bërë ndalesa tashmë tradicionale e çdo turisti shqiptar apo të huaj që zgjedhin të vizitojnë juglindjen e vendit.